Po arriti, po me qëfar meriti e bëri Gjaçka burrin investitor strategjik? Me qëfar meriti, më thoni ju mua? A mund të thoni? Unë u themi gjë. E ama e saj, se du t'jemi këtu, ka qenë në vanë për ndjekje penale për trafik fëmish. Me birësimet. Unë u themi gjë tjetër. Këshilltari saj, Aman Josifi, bashkë, ortaku i Olsi Rams, kanë vjedhur 2.2 miliard euro pensionistë dhe qytetarëve europian me koncentra. Sa ka marrë Olta, sa ka marrë Olsi, sa ka marrë Redi, atë do të sqarojë drejtësia gjermane, drejtësia europiane. Por një gjë është, Olsi Amanin, djalin e drejtores më të rëndësishme për administratën e shtetit, e përcollin në Dubai. Çfarë u lidh ju, o zotëri, o shok socialist, me këta individ që janë fund e krye krim? Unë ndaj erdha dhe merreni këte ardhje tek selia juaj si një mesazh për ju, natyrisht si një akt denoncimi të këtyre uzurpatorve, të këtyre individve të inkriminuar që vendin e kanë në burg dhe vetëm burg. Fundjavë të mbarë. Ka mbyllur komunikimin e tij Berisha këtë herë pranë selisë së Partisë Socialistëve, Partisë Socialiste për t'i drejtuar një mesazh të gjithë socialistëve të ndershëm, thaj. Ka përshtypjen do flasë sërish Berisha? Faleminderit. Okay, e kam mbyllur fjalën e tij Berisha dhe kam përshtypjen tani më i ka dhënë fund edhe këtij marshimi, po themi në të gjitha institucionet shqiptare.